Don Lazer. Urdhëro Dom Nikol. Unë do të shkoj në Amerikë 2 javë. Sepse më kam ftu në një seminar për Krishtlindje. Tash kisha do të metet në dorën tuaj. Po nuk dia do ta mbaj dot Dom Nikol. Po pse? Ashtë e thjesht. Jo, atë meshën e të dielës e bëj unë atë se e kam bërë disa herë. Po nuk bëj dot faljen e mëkateve. Oh, po ashtë e thjesht birim, është shumë e thjesht. Ja, do ta bëj unë tani, ti më shif mua dhe pastaj provoj edhe vetë. Mirë, sigurisht. Ah, ja, dil atje dhe më shif. Të presim të na vinë ndonjë. Po atë, ka më katuar. Qëfar më kati ke bërë, birim? Kam trahtuar gruan. Ke trahtuar gruan? Sa herë, birim? Tre herë. Tre herë? Gabim i rëndë, birë, gabim i rëndë. Gjithsesi, Zoti do të ta falë më katin. Dëgjo, aty te koridori në fund është një ikon. Është dhe një kuti. Shko atje, hidh një 5000 lekësh dhe Zoti të ti falë më katet. Kaq? Kaq. Lamtuar qoftë Jezu Krishti. Shko. Ati, ka më katuar. Çfar më kati ke bërë bi? Kam tradhtuar burrin atë me tre burra të tjerë. Të tre bashkë, bie ime. What? Jo të tre bashkë, një nga një me radhë. Më kat të rëndë ke bërë bie ime. E di atë, jam penduar. Gjithsesi Zoti do të ndihmoj. Dëgjo, nuk do ta bësh më këtë mëkat bi. Shko atje në fund korridorit, është një kuti, do hedhësh një 5000 lekësh dhe çdo gjë mbaron. Lëvduar qoftë emri i tij. Lëvduar qoftë. Kaq është. E kuptove? Po, po. Haj, bëj ti tani. Atë, kam mëkatuar. Çfarë mëkati ke bërë, birim? Kam tradhtuar të fejuarën. Mos! Sa herë? Një herë. Një herë? Një. Por Zoti do të të falë, birim. Ik tradhtoj edhe dy herë të tjera dhe do shkosh në fund të korridorit të hedhësh një 5000 lekësh. E ik, 5000 lekë. Tratojë.